lexuesit besnik të letërsisë shqipe, të poezisë së Lazgush Paradeci, të prozës së Mitrush Kutelit. Patjetër që ata kanë parë pranë këtyre emrave edhe një emër që është ai Petraq Kolevicës, por nuk jemi këtu për ta parë nën hijen e këtyre dy poetëve, po për ta parë atë vetë si poet, për atë që ka krijuar, që i ka mbajtur për një kohë të gjatë në sirtare dhe sot i sjell në një vëllim të plot. Jemi në shtëpinë e tij, është një shtëpi e vogël, shumë e vogël për një arkitekt. S'ka të bëj rëndësi ka të jetë mirë shtëpia me gëzime, pastaj është bëhet shumë e madhe. Unë për fatë të mirë kam këtë favor që kam një ambient të mirë me njerëzit e mi, kam gëzime, kështu që shtëpia është shumë e mirë. Të korat e vona, botohet gjithë krimtaria originale në dy vëllime. Për herë të parë, kjo krimtari originale me poezi e pa dritën e botimit në 1993-shin, me këngë nga koha e keqe. Më bën përshtypje një gjë, që për dikë që do t'i studionte si letërsi, mungesa e dorëshkrimeve originale, apo ilustrimi me këtë. Duhet të bëjmë një intermezzo këtu, që krimtaria i me letrare originale, po në fillim dhe e përkthimeve, se me atë kam filluar me përkthimet, është, ti themi, një aneks i veprimtarisë time, sepse unë kisha profesionin tim dhe të gjithë kohën time më të madhe e ka ngrënë profesionin tim si arkitekt. Dhe këto janë bërë me pjesën që ja kam ngrënë vetes time nga gjumi, nga pushimet, nga ato, dhe kur janë bërë edhe pa dashur t'i bësh, për që janë, vetë koha t'i imponon të t'i bënje. Dhe kështu janë mbledhur me kohë. Sa për dorëshkrimet, në qoftë se disa dorëshkrime nuk i kam bajtur, sepse nuk isha përse ti mbanja, ato dikush që mund të edhe dhe dyshime, se mos këto janë bërë në një kohë të më vonshme dhe thotë se i ka bërë atere, gjërat të tila që janë të zakonshme të thuë në Shqipëri, nuk është ndonjë qundi. Mua kjo më intereson të për pak, sepse e vërteton vetë aju që i ka bërë, që thot që i ka bërë atere, dhe në qovë se i vetë dyshima ti, atere ko të bisedon me ta. Edhe pjesa tjetër, që është me vërteta, ato poezit asaj kohë, sot nuk mund t'i bëj, edhe si kur të vi një poet genial, nuk mund të bëj poezin radha, nuk mund të bëj poezin të tjetra shpirti, janë të gjitha që kanë ose keni fjalën për poezitë e viteve 70-80, pikërisht që mua më duket sikur ndahen me thik nga ato poezi që ju keni shkruar sipas një tradite të poezisë ruse, të Pushkinit. Pikërisht ashtu është. Ato kanë dalë nga impresione shumë të forta të asaj kohe. Kur më kanë hequr nga profesioni pa ndonjë arsye profesionale, po për arsye politike të asaj kohe. Për ndikime moderniste në arkitekturë. Po, për ato, për impresionet të arkitekturës moderniste, që dhe ata që thonë moderniste nuk e di se çfarë nën kuptonin me të. Po ato poezi, si që thashë, kanë dalë vetë vetiu nga përshqypjet që kam pasur në atë kohë, nga mbresat e asaj kohë, më mirë të them. Ja, unë shkonja në rrugën, në këmbë shkonja në rrugën, nga fabrika e këpucëve dhe shkonja në kombinate, pastaj në atë fabrikën e paneleve, atje shkonja ata punëtorë, gra e bura që shkonin në fabrikën e këpucëve, dhe kam përshkruar atë që shkonja, këmbë të ola, me qorape të rena, këpucët të vjetra, me takat të ngrena, ato kam shkruar. Kënga e këmbëve është kjo. Te kënga e këmbëve. Pasohet pastaj nga kënga e duarve dhe kënga e syve. Po. Duke përshkruar gjymtyrët e shqiptarëve tek nisën. Pikërisht i shikoni atë, ju them, ja ky tavani këtu. Dhe tavanet e të gjithë shtëpive që janë ndërtuar në atë kohë, duhet ta dini që janë rrafshuar, janë lustruar nga gratë. Ishin gra që rinin me një ashtu mallë të vogël edhe me një fshesë të vogël, e spërkatnin atë me pakuj dhe kështu. Kështu është bërë, kështu janë ndërtuar ato qindra apartamente që neve i dorëzonim, duke u lëvduar që bëmë 800 apartamente në Tiranë, po të gjitha janë bërë nga ato gratë.
punëtore që ju s'mund ta imagjinoni mundimin e tyre. Unë i kam parasysh në atë kohë kur isha në godinën e agjensisë ajrore në katin e 7. Ngjiteshe një grua me dy kova me llaç që ngjitte në katin sipër se s'kishim atëre me se ti ngjitnin dhe i ngjitnin ato dhe pastaj bënin tavanet. Në ciklin e këtyre poezive të 70 e 80-s, zoti Kolevica, keni poezinë Autobuzët, ku grati përshkruani që qojnë në mëngjesin të lodhur asë në mbrëmje, dërsa burrat që i mbysin mendimet kapitse po, dhe fërnet. Sa mirë që ma kujtove të autobuzët, se ajo ka qenë tortura e të gjithëve, që do t'jepni në autobuz për të shkuar në punë duke u shtypur. Dhe të gjitha gratë munduara, të lyera pak me të kuq, sa që të dukeshin që ishin me të vërtet të gra, po ato që ishin të zbukuruara, të ishin të veshur të gjithë një loj. Këto qenë ide të mbrapsha të asaj kohë, të cilat brezi sot nuk i kupton dot. Dua të lexoj pak poezin Shpirti. Flej shpirti, flej vulkani shuar, haruar nga të gjithë, dhe kur kujton se si pa të vluar, i vjen si qenë të klith. Vulkani hesht e lavë s'nxjerë, si lavë sot mban vrerin, kur ndjen rrugaqët mbi krater, që qeshin dhe përmjerin. Poezi te për e idhur, për mua në atë kohë që më kishin hequr nga profesioni, dhe dojmë mos shpirti kur krijon, kur punonja për projektet arkitekturës, atë, dojmë mos që ishte të pak të në kështu, po e figuroj si një vulkan që ishte punonte, vlonte brenda, dhe punonja në atë kohë. Pastaj më detyruan të shuaj këj vulkan, sepse më hoqnë nga jo punë. Lexuesi i parë këtyre poezive ka qenë gruaja juaj, vetëm ju dhe ajo e dinit se ku do të rrueshin këto poezi. Po. Në shtëpi keni ruajtur gjithkohës? Po, në shtëpi janë ruajtur edhe. Po lexues të tjerë kanë pasur këtë jo, margje? Jo, nuk ka pasur. Në dhjetorët të 76-s shkruani një poezi që duket profetike. Vitet që vijnë. Me këtë qeshim gjithë një. E këtë temi që për çudi e madhe që kjo poezi u bë profetike. Vitet që vijnë. Po. Kur ta hapen kufit, thoni ju, po, njerëzit do të rendin drejt tyre dhe shqiptarët do të ikin po, sipër një kolere. E pikërisht këtë është ajo që thatë juve që dikush nuk do të besoj që e ke shkruajtur atëre. Dhe kjo sot nuk mund të shkruhet për një njeri që mendon sincerisht, ose të rishtë mendojsh të ashi që pritse do bëj një gjë që sikur unë e thash atëre. Unë isha një profesionist që edhe ati profesioni i kam shërbyer, kam bërë ato ndërtime, ato që më ngarkoheshin. Pastaj kur më hoqnë mua, unë ndërgjegjësova edhe më tepër. Janë poezi në varg të lirë, janë poezi të çliruara dhe me shumë vrerë. Ju diku i quani dhe këngët e vrerit, këngët e kohës keqe. Po, ashtu janë vërtet. Sa kanë ndikuar? Po. Njoja e miqësisë shumë vjeçare me Lazgush për Adecin dhe me Mitrush Kutelin në atë. Përpara se të njihesha, po përpara se të njihesha, qoftë me Mitrushin, qoftë me Lazgushin, kisha njohur veprën e tyre. Bile e kisha tretur veprën e tyre, e kisha mësuar përmendesh. Më shumë edhe nga bisedat që pata bërë me ta pastaj, ku njoha edhe më tepër, qoftë nga kultura, qoftë nga personaliteti i tyre, dhe më kanë ndikuar, do e mos, ku njëri që që njëhet me një njeri tjetër me një kulturë të vërtetë, ndikohet, pa dyshim. Po nuk kam njohur vetëm ata, të dy kam njohur edhe mjaftë të tjerë, të cilët kanë qenë gjithashtu njerëz të kulturës, njerëz të... Edhe kam shkruar po kështu që në Korçë bile, unë kam pasur njohje me këta dy piktorët e mëdhenj që jenë Vanjush Simion dhe Vanjush Vushese, i kam pasur dhe profesorë. Botimi i parë i librit me Mitrushin, ka në kopertinë maskën e vdekjes o Mitrush Kutelit, dhe këtë moment ju e përshkruani në fund të këti libri, kur bashk me skulptorin Janaq Paço, keni realizuar këtë që është një imazh i pashlyshëm. A ka qenë depresive periudha e fundit e jetës Mitrush Kutelit? Jo, vetëm depresiv nuk ka qenë. Ka qenë i preokupuar se kishte tepër i sëmur nga zemra, kishte një simptomë që si quheshe bradikardi. Pinte një grusht ilaçe për ditë, këto i kishte, po jo depresion, asnjë qast. Përkundrazi ishte njeriu i dhe në baspunës që punonte edhe vonë edhe me 20 presion të gjakut, a ju vazhdonte përkthente dhe shkruante. Dhe ka qeni preokupuar, kishte gruan, 4 fëmijë, kështu që në asnjë rast, asnjë qast depresiv nuk ka shfaqur. Përkundrazi
preokupime pa dyshim, sepse ishte, aju, mbi të binte tër pesha, dhe asaj peshe ju përgjith me dignitetin më të madh. Angazhimi juaj me përkrajen e forcës të dytë politike që u krijua më në fund në Shqipëri në 90-ën, çfarë shpresë përmbushte? Sepse ne pam që revolta juaj ishte pjekur, ishte maturuar tashmë në poezi. I tërë populli shkonte, edhe unë kam shkuar bashkë me atë turmë që shkonte te qyteti studenti. Po. Askush nuk i mori përpara të thëshë shkoni se nesër do dilni për një majin. Mm-hmm. Si dikur. Që na theshin atë në qendrën e punës. Të tërë shkonin sepse ndjenin ndeshin të ndryshonte diçka, prisnin të ndryshonte diçka. Kjo ishte e përgjithshmja në popull. Vjen dita që atmosfera e tërë ishte e ngarkuar që duhet patjetër diçka të ndryshojë, diçka të presim. Ku si deputet i Partisë Demokratike në Parlamentin e Shqipërisë në periudhën e parë? Si ka mbetur te ju kjo përvojë, kjo eksperiencë? Për mua është një nga evenimentet më të bukura të jetës time, sepse isha fati më shpuri në atë anë ku ishte e mira e asaj kohë. Ishim tepër idealistë, të them të vërtetën, jo vetëm unë. Në 2012-ën, 2013-ën, botoni misia ime me Lazgushin, ribotohet libri me Mitrushin, botoni të korat e vona, po, dy vëllime, po, që ka vetëm pak ditë që ka dalë. Po. Dhe në janar bëni 80 vjeqë. Po. Ju kam betë në një peng nga jeta, e gjatë. Po, edhe 180 vjetë, po të keshë shëndet, gjithë një do të, po të jesh në natyrën time, gjithë një do vazhdosh të punosh. Për shemë, si që thash, unë kisha profesionin tim, edhe mund të rinja reat fare vetë me profesionin tim. Për nda edhe 100 vjetë të tjera po të kisha, po këshu do vazhdojnja të punonja. Edhe këtu nuk e di që kam arritur, po kam punuar, të pakten mund t'i them vetes që s'kam ndenjtur.